Audio Jungle. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV-s dhe mirë se po takohemi në Dita me ne me mua Benetën. Natyresht një falënderim shkon dhe ndaj atyre që mundësuan të emision. Falënderimi shkon dhe Ajdini Shpedicion dhe Logistik, Uji të Alpëve, Relux, Golden Taxi, Profil Store dhe Dua Dant. Por, duke mos lënë anash asnjëherë dhe ata që përkujdesen për mua, Butiku Lenti dhe të gjithë të tjerët faleminderit që jeni pjesë jona. Tani shikues të dashur, në pjesën e parë të emisionit do flasim për problemet në të folur. E ne bisedën tonë do ta zhvillojmë me lokopedën Blerta Krasniqi. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi me mysafirën. Shikues të dashur, jemi rikthyer tani në studio me mysafirën dhe siç u paralajmërova sot me mua është Blerta Krasniqi. Përshëndetje Blerta dhe mirë se erdha. Përshëndetje Benita për ty edhe për gjithë shikuesit që na ndjekin. Faleminderit që ke gjetë kohë sot, është ti për nxata, ashtu që shkallova rrugës. Mirë, me nxi erdha prej nxetit, po mirë kallova. Faleminderit për ftesën gjithashtu. I tregova shikuesve para prakesh që kemi me fol me problemet në të folur, të cilët i takojnë lokopedis, po fillimisht, po du me të pytë se qka është lokopedia për krejt njëve që veçse nuk jena të kësoj shkencë, po tam kështë. Fatmirësisht, edhe si term, edhe si profesion, logopedia veç ka fillu me u kuptu edhe qytetarët me u vetisu rrët nevojës logopedit, po gjithsesi për me pas ma qartë, logopedia është shkenca cila merët me parandalimin, vlerësimin, diagnostikimin edhe trajtimin e gjitha problemeve që i përkasin aparatit të të folurit, apo çrregullimeve të të folurit, çrregullimeve të të zërit, çrregullimit të gëlltitjes, çrregullime gjusore dhe tjera. Kur flitet për logopedin, zakonisht e kanë në mend që ka të bëj diçka me fëmijët ose ka të bëj vetëm me një belbzim, mirë po si që të seka, logopedia shkon edhe për te i belbzimet ose fëmijëve, merret edhe me çrregullimet e tjera, si që në çrregullimet e gëlltitjes, çrregullimet e zërit, e po ashtu i përfshin edhe të gjitha grup moshat, tu përfshin nga moshat më të olta deri në moshat më të larta. Po fillojmë kështu, cilat janë problemet më të zakonshme që mund na me pas në të folur? Po të çrregullimet janë prej të matë ndryshme dhe varen prej faktorve të ndryshëm. Mundet me pas një çrregullim të folurit, mundet me qenë autizmi që logopedi ndërhyn tek aftësit gjusore, mundet me qenë mandejt e çrregullimet e gëlltitjes, që po ashtu njëhet edhe si disfagia ndryshe si diagnozë, mirë po është diagnozë cila është e logopedit edhe rallë herë që referohen pacientat apo klientat tek logopedi, mundet me qenë mandejt e çrregullimet e zanit, mundet me qenë belbzime që po besoj se si term është i njohur për të gjithë personat edhe populatën. Po mundën me qenë nga matë ndryshmet, mundën me qenë pasaj edhe vështërsit në të nëzën, që i përfshina disleksin që është regullim në të shkrua, që regullim në të nëzën, mundën me qenë disgrafia, mundët me qenë edhe diskalkulia, operacionet matematike që i përfshin, e tjera. Po ndalëm të te belbzimi, a është kjo njëra prej shenjave që mujna me pas parasysh edhe me kuptu që po kena probleme me të folur? Është një prej shenjave, mirë po duhet me pas parasysh që belbzimi me pjesën e mos rrjedhshmëris dalon. Në dëgjim të parë, tinglojnë të njëjta, mundën mi pas blokadat apo përsëritjet e njëjta, mirë po dalon nga periudha, normalisht që belbzimi nuk mundet me u diagnostiku ose me u bo një vlerësimi belbzimit në moshën 2-3 vjeqare, kurse nëse kemi blokada gjatë kohës për marë shambull periudën 3 vjeqare, konsiderojmë si mos rrjedhshmëri. Kjo mundet me arë si pasoj se në moshën 3 vjeqare, vetë se fillon me u shtu fjallore, numri fjallve 3 në fjallorin e fëmijot, edhe për këtë arsye mundet me u paraqit disa blokada, mirë po që te kalohen me ko. Mundet me zgjatë për disa dit, mandej me pas një pauz prej tyre, mandej rikthehen prap, ose mundet me qenë edhe për një avë dy, edhe mandej kthehen edhe vim prap blokadat, mirë po nuk cilësot si belbzem. Po në qëfëse i kemi të praneshme, mandej nga mosha 4-5 vjeqare atëheret, normalisht duhet me u referu edhe fëmija apo klientit tek një logoped për një vlerësim më të detajum. A cilat janë ato ndryshimet që mundet me i pas një person që ka probleme me të folur, një i rritur edhe një fëmi? Tash, varsisht, nëse tek fëmijët edhe tek të rritunit, faktikisht, çrregullimet në të folur mundën me qenë të lindura apo të fitume.
Kur i kemi të lindura, i bjen që janë si pjesë trashëgimisë, edhe normalisht që paraqiten edhe në moshma të hershme. Mundën me u përcjell nga simptoma apo shenja të ndryshme, ku prindi mundet me qenë personi që identifikon mas pari ato shenja apo simptoma, mundën me qenë si që i cekëm edhe maherët blokadat apo përsëritje gjatë pjesës së të folurit, ma ndej mundet me qenë edhe folura që është më vonë, apo edhe fjallori me shumë pak fjallë, asë një fjallë e cila artikulohet, duhet me pas parasysh edhe mandej pjesën e komunikimit verbal edhe jo verbal, ku pjesa e komunikimit verbal nënkupton të shprehurit verbal apo të folurit, kurse komunikimi jo verbal përfshin ma tepër pjesën e njohurive të një fëmijëve, që mundet me kuptu një kërkes të prindit fëmija për mes një gjestit të prindit, mirë po në rras që nuk kuptohet asë komunikimi jo verbal, atëhere është qëtësuse për fëmin. Kurse kur kemi të bojna me të rritunit, mandej mundemi me kalohet e këpjesa diagnozave që munden me ardhë si pasoj e një traume që ka përjetu personi, e një sulme që ka mujt me përjetu gjatë kohës, apo edhe do një infekcionit mundshëm, do një se mundit jetër të mundshëm, që për cilët mande edhe me një qërgullim apo me një diagnoz lokopedike. Po ndalëmi pak shtë edhe të diagnostifikime, si zhvillohet procesi diagnostifikimit se i përket një problemin e të folur? Nështëta për me qenë ma e qartë, i kësha marrë shambull një diagnoz, sepse se cila diagnoze ka dhe vlerësimin apo testimin për kacë edhe nuk bëhet në mënyrën e njëjtë. Nëse i përmendim çrregullimet e artikulimit, vlerësimi bëhet për mes testit artikulimit. Fatmirësisht, tash edhe në vendin tonë është i standardizum testi artikulimit nga profesori Mulejem Kaqka në Gjuhën Shqipe, edhe që shfrytëzohet për vlerësimin e çrregullimeve të artikulimit. Pas pjesës vlerësimit, varësisht nga rezultatet e dala, nëse e kemi një përqindje që kërkon ndërhyrje logopedike, ma ndej ndërhyrje me pjesën e apo trajtimin logopedik. Mirë po, normalisht kjo varet edhe nga diagnozat e tjera. Nëse e kemi një vështërsi në të nxën, për shembull disleksin, e ka vlerësimin për mes testit të disleksis, nëse e kemi një qërgullim gjusor, për shembull afazin, bëhet për mes testit apo vlerësimit të afazis. I përmendëm kështu ato, për thëmë, trashëgimi që mujna me pas, sot ka ndohë mi pas të shpeshta këto rasta? Varsisht janë të ndryshme, mirë po janë të shpeshta, cilat për cilën edhe për mes trashëgimis, e mira ose ajo që ka është e rëndësishme me pas parasysh ose me u theksu për familjart, kur shohin që kanë ndonjë trashëgimi të mundshme ose ndonjë çrregullim potencial brenda familjes tyre, është mirë që sa më herët edhe me pas pjesën e ndërhyrjes. Nëse vetëse kanë një trashëgimi të mundshme, duhet me u referu edhe nga familja, mirë po edhe nga mjekët përkac për varësisht ashti për terapistin që është i nevojshëm. Këtë rast tek logopedi nëse i kemi një qërgullim të mundshëm të të folurit apo gjuhës. Kur jemi tek fëmit, cilat janë shenja që prindërit duhet mi pas parasysh në momentin që shonë që fëmija i tyre vetë se i ka ato shenja atëherë me kërkundim? E cika pak ma herët që disa prej shenja vëse simptomav që mundën me qenë identifikuse ose alarmuse për prindin edhe që duhet mandej me e pa një logoped, po është mirë që dërin moshën 2 vjeqare, 3 vjeqare me e pas nështëta një theks ma të veçant, një kujdes ma të veçant të këshvillimi i përgjith shumë i fëmis të e përfshi edhe pjesën e të folurit edhe pjesën gjusore. Nëse një fëmi i moshës 2-3 vjeqare nuk e ka të kuptu shumë pjesën e komunikimit jo verbal, vizitu një person adekuat ose një profesionist adekuat. Nëse një fëmi i moshës 2-3 vjeqare nuk e ka të zhvillu në fjallorin ose nuk e ka as edhe një fjall, mirë po vetëm e ka pjesën elshimit zonave, normalisht që duhet me taku një profesionist, një logoped edhe me paset ku mundet me qenë probleme ose si mundet me vazhdu. Dhe më thonë, sa ma hersh me pjesë e ndërhyrjes, normalisht që dhe suksesi ka me qenë nivelin sa ma të lartë. Po du me të pyta është diçka, unë personalisht, kështu në përdismëri, kur flasë kështu në guta, edhe kur më dollë që në guta me vrej që na i fjallë kështu të katë e devijaj, a qësh mu i me abu për shambo që me hje këtë shprehi që e kanë? Edhe e folu na e shpejt, është diagnoze logopedit, po s'po më do kështu që për trajtim logopedik.
Gjithsesi po mendoj që e ki dhe si pjesë të profesionit që nështa e bën pjesën e ngutjes të folënit, po është mirë kur do që e vrim vetën që po e has nëj blokadës e nëj përsëritje të fjallës ose thjesht nuk po mundësh me artikulu në mënyrën e duhen fjallën, që të sohësh me marë frymë thellë edhe mandej me fillu pjesën e të folënit gradualisht edhe në mënyrë të qetë, mandej nuk ime pas probleme edhe me liru gjatë lirimit tajrit edhe me fillu pjesën e të folënit. Mundësh me e provu edhe e shes sa ma shumë jalit sëm vetës. A lidhë kjo dhe me pjesën e stresit, kështu se e vëri që edhe kur të kom stres, kështu personalisht, e kom ma probleme u shpre? Po normalisht, stresi ndikon ma ndihë dhe tek pjesë, të se cila pjesë faktikisht, jo veç të pjesë atë folunit, po që mundet me qenë një prej faktorve edhe stresi. Gjësëse, pra po këthena atë ajo që nuk ki nevoj për një trajtim logopedik, po thjesht si një këshilë se që ka mundush me bo ose me ndërhynë këtë rast. Kur jemi tek problemet në folun, po thomë kështu, prej ati zingjirit vjen edhe terapia. Qëfar loj terapia duhet me e ofru, pëthëm kështë për problemet në folur në fazën filestare dhe ato në fazën që është pak ma e rëndë, kështë ma ngarkume, pëthëm. Jëm programet e ndryshme që ndjekën gjatë trajtimit logopedik, mirë po edhe kjo varet si pjesa e vlerësimit apo testimit edhe trajtimi është i ndryshëm nga diagnoza. Faktikisht pjesa e trajtimit jo vetëm që është i ndryshëm nga diagnoza, mirë po dalën nga fëmija në fëmija apo nga personi në person. Pjesën e trajtimit gjithmonë duhet me pas të personalizu me personi ose klienti ose fëmija të cili merë trajtimin, sepse nuk është gjithmonë funksionale për një fëmijën apo për klientin tjetër. Kështu që vazhësisht prej diagnozës vendosët edhe pjesa e trajtimit. Me qenë se veç e përmana që rregullimin e artikulimit, për mos me komplikun është ama te për pjesën e kuptueshmëris, po vazhdoj me pjesën e trajtimit të rregullimeve të të folurit. Nëse e kemi po dojna me nxjerë një tingull të pastër, me fitu një tingull të pastër, atëherë fillimisht fillojme me nxjerjen e tingullit, fitimin e tingullit pastër, e mandej kalojmë tek pjesa e trajtimit ati tingulli, që bëhet në formën iniciale, mediale dhe formën finale, edhe deri sot kalojmë tek pjesa e bisedës spontane. Në momentin që e fitojmë tingullin, atëherë edhe në bisedën spontane, na e marim dritën e gjerëbër që me kalu tek trajtimi tingullit tjetër. A dalon për i rastit apo për shambull për një problem të caktume dhe seancat terapeutike, kështë po thëme ka një numër të caktuar? Asë njëherë nuk premtojnë ako, mirë po e premtojnë punën tonë edhe mundin tonë maksimal në mënyrë që me arritë suksesin maksimal. Gjithë shka varet edhe prej faktorve tjerë, jo vetëm nga logopedi ose puna e logopedit. Kena të bojna mandej edhe me moshën e fëmijot, mandej pjesën kognitive, se qësa e ka të zhvillume, zhvillime në përgjithë shumë të fëmis, pjesa e diagnozës, bashkëpunimi mes terapistit me fëmijon, mirë po është shumë i rëndësishëm edhe bashkëpunimi mes terapistit edhe familjarve që kujdesen për qofshin prindrit apo kujdestarët. Shë që të pas parasysh që ka faktor të ndryshëm, nuk mujna me përcaktu një kohë ose një periudh kohore se përsa kohë kena me mbrime me trajtu një diagnozë. Pas taj pjesa e diagnozave dalën si që ceka nga fëmija në fëmi, kështu që nuk mundemi asë njëherë me ditë se sa ko mundet me. Për afërsisht mundemi me po asë një pasqyrë se sa mundet me namuar ko, mirë po asë njëherë nuk e dim se sa ka me qenë e sakta e koha. Si e përcaktoni kështu përparimin e pacientëve të cërët vetë se kam probleme në të foljor? Për e theksoj prapë që më ndi vlejnë shumë faktor tjerë, nëse e kena vetëm një qërëgullim të artikulimet, po këthena prapë të qërëgullimi artikulimet, edhe nuk kena të bojna me pjesën kognitive të mijë, dhe më thënë gjdo gjo është tipike në zhvillimin e përgjithë shumë të mijës, atëherë nuk në vështirësohet shumë puna, përshka këse e kena vetëm punën me një tingull ose me disa tinguj. Ndërsa kure kemi pastaj të prekun edhe pjesën kognitive apo pjesën intelektuale të fëmijut, normalisht që në ndikën edhe pjesë ati faktorit që duhet me pas parasysh që edhe trajtimi kërka një ndërhyrje ndështë matë detajume. Detajume dhe matë ndjeshme faktikisht. Kur jemi të tek problemet, s'po i quj probleme kështë po ndërsa s'po di edhe që shme i qujtë, sepse nuk vuj përkasë dhe këso i fushë, po tek prapo thëmë problemet kognitive. Vështërsit, regullimet. Vështërsit, regullimet kognitive që i kanë fmit. So, ndikojnë që regullimet kognitive, pastaj me pos problem në artikulimin e të folurit, përshkak që shkonë do këtë është si rjedhoja, është? Jo gjithmonë.
jo gjithmonë janë të shoqërume njëna me tjetrën. Thash që mundemi me pas një çrregullim të artikulimit, mirë po që zhvillimi tjetër është tipik në nivelin e duhën, po thjesht për shkak se gjuha për një kohë gjatë është mësuar që me artikulu një tingull në pozicionin jo të duhur, edhe ka kalu tek pjesa e shprehjes, atëherë normalisht që fëmia e ka shumë atë lehtë që me artikulu tingullin në mënyrën që është mësuar, edhe duhemi me kalu derisa duhemi me kalu tek pjesa ku na e trajtojna ose i tregojna fëmijët se ku duhet me vendos gjuhën, me bo pozicionin e gjuhës, në mënyrë që me nxjerr tingullin e pastër, edhe me pas një artikulim sa më të duhur. Mirë po mandej varësisht edhe prej diagnozës, mundet me u shoqëru edhe me çrregullimet kognitive, ku pjesa kognitive i përket edhe fushës së psikologjisë, edhe në nevojitet mandej bashkëpunimi mes terapistit të logopedisë, apo ashtu edhe profesionistit të psikologjisë, ose profesionistëve të tjerë nëse kena të bojna edhe nëse janë të prekuna edhe fushat e tjera. A ka ndonjë teknikë të veçantë, po them, kështu që mundeni me ofru pacientave për me vetëm me i lehtësu ato problemet që ata kanë? Teknikat logopedike janë gjithë të veçanta, edhe përveç aty në teknikave që na i ushtrojnë ose i realizojnë gjatë seancës logopedike, gjithmonë i ofrojnë rekomandimet edhe këshillat që duhen me u ndjek në pjesën tjetër të ditës apo pjesën tjetër të javës, tek fëmijët edhe tek familjarët apo kujdestarët e fëmijët, në mënyrë që me u ndjek. Faktikisht, fëmija tek ne mundet me qenë për 30-40 minuta gjatë seancës terapeutike, mirë po pjesën tjetër mandej kalon tek trajtimës tek ndihma faktikisht që i ofrohet nga kujdestarët, nga prindrit edhe ndjekja e këshillave edhe rekomandimeve që na i ofrojna. Normalisht, momentin që i kemi një bashkëpunim sa më të mirë fillt mes terapistit edhe familjarëve apo kujdestarëve të fëmijët edhe fëmijët, atëherë edhe progresi ka me qenë edhe rezultati ka me qenë shumë i lartë për dhe puna ka me qenë shumë i lehtë për neve. Kur jemi të tek prindrit, si mund t'ju ndihmoj prindrit fëmijët e tyre? A ju caktoni ju si logopedë, për shembull, do një teknikë, po thëmë prapë, kështë që ja pasoni prindrëve dhe ju thoni që dush me obom ose me omir me këtë sanë caktum për fëmijën tënda, po veç është njërë pak ma e thjeshtë, kështë? Jo, faktikisht gjatë seancave logopedike, pjesën e trajtimit logopedik edhe ato profesional normalisht që ofron logopedi, kurse pjesën që është diçka më e përditshme dhe që mundet me u realizu brenda ambientit të shtëpis apo kushteve brenda shtëpis, e ofrojna dhe rekomandojna gjithmon të prindrit. Ka këshilla prej matë ndryshme që munden me undjek edhe me u realizu brenda kushteve të shtëpis, cilat ndështa prindrit, shumica prindrëve edhe i realizojnë hiq pa këshillat e tona, po që nuk janë të vetëdijshëm që janë të ndihmu fëmijët të tyre për një qëllim të caktum. Pjesa e këndimit mundet me qenë shumë ndihmuese kur zbashku me fëmijën munden me këndu ose thjesht me fillu një pjesë të këngës edhe mandej me vazhdu fëmija që ndihmon tek pjesa e të folonit, mandej loja të bësh sikur, është thjesht me u bo sikur jetu bo, me lujtë rolin, si kur jetu e zhvillu një aktivitet për ditë shumë qoftë të e përgatit drekën, qoftë të e përgatit një kafe, po gjatë gjithë kohës ti kemi komuniku, po e hapim do lapim, po e marim gotëm, po e mbushim me ujë, që kemi me bota është, thjesht pjesa e komunikimit edhe e imaginatës, mendimit kritik mundet me u zhvillu të këmija. Mandej pjesa e zgjedhjeve që kur është këmija gjatë zhvillimit edhe e ka në zhvillim pjesën e fjalorit mund është mi ofru dy objekte, ato që e kërkon fëmija për dhe një objekt krejtësisht tjetër, në mënyrë që fëmija me zgjedhë dhe normalisht në momentin që ti ofron dy objekte, a i ka me e përmend ose ka me e mërtu objektin që i nevojitët. Për shambull mundet me qenë buka dhe ujë, nëse njënën prej tyre e ka kërku fëmija, mund është me i marë dyjat edhe mja ofru, apo e dënë bukën, apo e dënë ujë, dhe me pritë dhe risot na e marim një feedback apo një përgjigje prej fëmis, në mënyrë që me e mërtuat gjësendin apo objektin që e kërkën, edhe normalisht mandej pjesa e komunikimet. Ka prej lodrave të ndrë, lodra, në shtatë si kësha qujtë shumë lodra, pra aktivitetet të ndryshme edukative që mundon me u zhvillua dhe brenda kushteve të shtëpis, pjesa e ngjyrosjes, pjesa e të shkruarit zbashku, mandej lojat me karta, emërtimet të ndryshme, ka aktivitetet ndryshme që mundon me u zhvillu brenda shtëpis edhe që mundon me ndihmu edhe në punën tonë, po edhe në zhvillimin e fëmijët. Sa e vrejnë atë përmisimin e fëmijëve në momentin që eshe që po komunikon më shumë me familjarët e tipë edhe me moshatarët, kështë?
vrehet dukshëm, vrehet edhe gjatë trajtimit ose gjatë seancave logopedike, mirë po gjithmonë edhe prindrit kanë me përmend dhe nuk hezitojnë me tregu atë suksesin që është arrit tek fëmija e tyre dhe progresit që është bo, se qysh ka mujt me u përball me një situatë të veçantë specifike brenda ditës nëse ju ka dashur diçka fëmijët, edhe mandej kanë me përmend gjithkohë se fal punës logopedike, fal trajtimit logopedik është arrit kjo, edhe mundesh me vret mandej pjesën e progresit që është bute fëmija. Po e theksoj për gjithë shikusit edhe ata që studentat ose nxënësit potencial që në të ardhmen e kanë dëshirë ose pas janë profesionin logopedisë që nuk kanë ndjenjë më të mirë se kur e shënë një sukses të andin, po nuk është thjesht suksesi jot, po është progresi që e shëtë një fmi. Më thonë, logopedia është në të njëjtën ku edhe një profesion shumë human, që vetë si terapist ndje është te për mirë kur e shënë një sukses të fmija. A kondë një rast kështu që e mbojnë mand, që ka qenë një fazë pak më të rënduar edhe përmisimi i ti ka qenë shumë i dukë shumë shtë edhe në fazën që vetëse është do ashtë me qenë? Po, realisht, unë tash po i bëjt dikur një 7-8 vjetë punë si logopede, kështu që raste ka prej matë ndryshme, ka dhe raste ma specifike që i mbojnë mend, ka dhe raste shumë që sharake gjatë punës që ka ndodhë se situatat të ndryshme. Gjithsesi, përshka këtë konfidencialitetit, nuk është që më lejot ku me ditë se sa me shpërndoj informata, mirë po e theksoj që thjesht ndje shumë mirë në momentin që të eshe një progres që është bote këthmia, edhe eshe që komunikimi me terapisin, me neve si terapist, apo edhe me prindin, qofte kërkesa, qofte që do qofte që ka nevoj për ajfmi me marë, mundësh me evrejtë edhe me po se qysh ka ndiku që e pjesë e trajtimet. Të momente që sharoke, a dërë me ndonë dhe një moment me ne? I kisha ndonë një adyu shkurtimisht, në pika shumë të shkurta, që ka qenë, kom qenë të punu me një vajzë, edhe nuk përshpërndojmë ati për informat asë për pjesën e diagnozës asë moshës, mirë po e di që kemi qenë tek pjesa e stinve dhe kemi qenë të i komentu stin, se cilën që me nëzitë ma ti për pjesën e komunikimit edhe një për i pytjeve të mija ka qenë, kur shkojmë deti? Po ishë qështja të vera edhe u kanë fotoja ilustrume me plajsh, me motivet detit, ashtu, edhe përgjigja ka qenë kur kemi pare. Të është me marrë një përgjigje prej një fëmis të tilë, për mu ka qenë shumë që sharake. Mandej ka qenë të kafsht shpendët edhe u kanë një foto me një pull, edhe unë shumë ashtu entuziasmume, po prej kujti marim vezët, edhe poja të regoj pullën, edhe fëmija tha prej mamet. Këto jënë, po ndaj vishë si dy momentet shkurta që jënë kuanë shumë që sharake gjatë përvojës të punës, po që janë shumë bukra dhe shumë të mira, për qatë arsye dhe nështa e i kom theksu me në mendjën temë. Po kështu, si që ndrën relacioni me pacientët saksisht me fëmijët cilët janë edhe matë ndishëm kështu ka ona emocionale? Tash, dush me pas parasysh që kur jeni logoped, jeni shërbim të ati fëmija, edhe në shërbim po e thonë në atë kuptimin si terapiste, që keme ndihmu fëmijët, edhe pjesën emocionale du të me pas të kontrolume. Normalisht, mundet me të dhim për disa sekonda, po që dush me akujtu vetës që ka dole se jam në punë edhe qëllim jam është me ndihmu. Nëse ndolem edhe e vazhdoj me pjesën edhe mëshuris, atëherë nuk mundësh me ndihmu fëmijët. Kështu që dush me pas parasysh që do të me pas kontrolin emocional në nivelin e duhur, që me mujtë me mbrit diçka dhe me punu me fëmijën. Po që përderiso është një profesion human gjithëse se lidhët edhe me pjesën emocionale. Ta shpëdu më mdojle ta pak tek problemet më të veçanta, dalojmë do këtë problemet në të foljur se i përket shpejtësis, përshamë problemet që janë të foljur në mënyrë të nga dalshme, tarë së po i di sakt me emra, edhe ato që janë në mënyrë pak më të shpejt, cilat janë shenjat e këtyre problemeve? Faktikisht, qërgullimet e të foljurit dalojnë edhe prej qërgullimeve gjusore. Është tendenca sa gjithmonë me e bo nga trimin mes njënës edhe tjetërës, ose gjuhën edhe të foljurit, po si dy deg janë të ndryshme. A ka problemet e të foljurit që faktikisht lidhen edhe shkaktojnë edhe qërgullimet e tjera? Prej qërgullimeve të foljurit. Mundet me qenë të ndërlidhura me pjesën emocionale edhe socialet fëmive, mirë po edhe me pjesën
psiqike të fëmijut. Për shkak se nëse një fëmijë e ka vështirësinë me e artikuluar në mënyrë të duan, atëherë e ka tendencë gjithmonë që me u bullizu edhe nga mëshatarët apo shokët dhe shoqet e klasës. Normalisht që pjesa e bullizimit mandej ndikon tek pjesa emocionale, pjesa sociale, pjesa psiqike e fëmijut. Kështu që ndërlidhja mundet me qenë këto. Po për shkak të një çrregullimit të folurit me ardhmë një sëmundje tjetër, nuk ka raste të tilla. A kur jemi të tek gjendja emocionale, sa e vreni ju si logopedë që vetbesimi fëmijëve ulët kur kanë këso lloj problemash? Mundesh me e vretë shumë qartë që kur ka një belbzem, një çrregullim të artikulimit, se edhe pjesa tjetër normale zhvillimi tjetër është në nivelin tipik të fëmijët, mundesh me e vretë pjesën emocionale se sa e nivel më të ulët është, për shkak se kanë tendencën me u tërhek, me u step, mos me fol, mos me inicu bisedat, mos me qenë ata që e marrin hapin e parë me nis një bisedë, ose i kanë përgjigjet shumë të shkurta, edhe gjithmonë vjen si faktori i që ndikon është pjesa e çrregullimit të artikulimit, çrregullimit të folurit, apo edhe ndonjë belbzimi të mundshëm. Mirë po është dukshëm e vrejtshme. Sa është vështirë me punu me dikën që veç stepët kështu edhe nuk dëshiron me bashkëpunu për shkak të gjendjes emocionale vetë se cilën e ka? Nuk është e lehtë, normalisht, se është edhe pjesa e adaptimit, edhe pjesa e depërtimit, derisa si terapist e fitojmë atë besimin e fëmijët, e klientit në mënyrë që me vazhdu tutje. Por në momentin që e ke kriju një raport të mirë edhe të ofërt me klientin, atëherë nuk ka me qenë ma e lehta, mirë po nuk është edhe që kriot shumë problem. Po flasë gjithmonë në pikën ose në fazën kur na e kemi te i kalu fazën e adaptimit edhe kemi kriju një raport mirë me klientin. Mirë po ka edhe shumë raste kur jo gjithmonë klienti e fëmija përshtatet me terapistin edhe pas gjitha tentimeve që i bojna që me dëpërtu, që me pas punën sa ma të letë, prapë se prapë ndikon pjesa emocionale dhe është ma e fështirë që me pas nivelin e trajtimit në pikën e duhën. Cilat janë ato pasojat që mund me qenë afatgjata për shkak të problemeve që mund me i pas një personet të foljor? Pasojat janë prej matë ndryshmeve. Po ndalem pak tek vështirësit në të nëzën, më saktësisht tek disleksia. Para disa jo shumë vonë, mirë po para 2-3 viteve është zhvillu edhe një hulumtim, ku është bomet burgosurit e Kosovës edhe një përqindje shumë e lartë të burgosurve, dikur rreth 57% e pjesë marzve, janë diagnostiku me disleksi. Dhe më thanë, disleksia është një çrregullim në të shkruar dhe në të lexuar, ku një prej pasojave është edhe rënja akademike. Në momentin që kemi rënje akademike, normalisht pjesa e edukimit apo pjesa arsimore gjithmonë ka me qenë në nivelin më të ulët, që si pasoj kalon edhe deri tek delikuenca. Në momentin që kemi faktor delikuencën, atëherë normalisht që ka me u paraqit edhe tendenca e një veprime jo të duhen që mandej me vazhdu edhe tek pjesa e burgimit. Pra, kjo është një prej pasojave që ka ardhë, kjo mundet me qenë edhe një prej pasojave të disleksis ose të një çrregullimi që nuk është trajtu në kohën e duhen edhe nuk janë marë masat e duhena. Kështu që pasojat janë të dukshme edhe e thash edhe maherët, po e thëm prap që një trajtim sa ma i hershëm, një ndërhyrje sa ma i hershme, gjithmonë ka me pas rezultatet e duhena. Jo, pse ajo që nëse fillohet ma vonë nuk ka me qenë rezultatet adekuate, se nuk kemi me pas rezultatet pozitive, mirë po që sa ma herë ndërhyrje aq ma shumë edhe progres. E përmendëm rolin e prenderve, tash po du mund dalë pak edhe tek rolin mësim dhënësëve, sa kanë përparim për shambull fëmijët të cilët janë në kopsht, ose janë në shkollë, edhe fëmijët për shambull që janë mosh ma të vogël edhe nuk i frekuentojnë asë kopshtet pas shkollë, nuk janë pjesë tyra. Gjithmonë edhe një prej këshillave së rekomandimeve të logopedit është që fëmijët të vijojnë kopshtin. Pa marë parasysh faktin që fëmija nuk e ka problemin e të qëndruarit në shtëpi për derisa prindrit janë në punë, sepse e ka një kujdestar apo janë në ambjentet e shtëpisë së bashku me gjyshërit, kopshti e luan rolin e vetë edhe është shumë i rëndësishëm në jetën e fëmijut, qoftë për pjesën e zhvillimit folurit, qoftë edhe për pjesën
sociale të fëmijët. Sepse fëmija gjatë kohës që është periudhës ditore që është në këpësht e ka atë hapshirën ose kohën që shëqërohet edhe me moshatarët e vetë, mirë po edhe gjatë asaj kohë ka dhe zhvillimet të ndryshme, aktivitetet të ndryshme edukative nga ana mësimdhënësve. Po në të njëjtën kohë, fatmirësisht, jo në numrin e duhen, mirë po ka dhe shumë mësimdhënës që janë të njoftuar me profesionin e logopedisë, me shenjat që mundën me bëni identifikim edhe me referu mandej një fëmi tek logopedi. Mirë po që normalisht kjo ka nevojë ende për, ka vend për përmirësime dhe ka nevojë ende për punë që me ungrit vedisime dhe ndërgjecime edhe i mësimdhënësve për rëndësinë edhe nevojën e logopedit në punës e trajtimit logopedit. A ka ndonjë program shkollor që është i veçantë se i përket kësaj fushë apo nuk ka? Dëse i përket pjesës logopedike specifike, nuk ka diçka, mirë po është edhe plani individual i arsimit, i cili realizohet në kuadër të ekipit multidisciplinar, edhe mandej mësimdhënësit e ndjekin pjesën mësimore ose planin e mësimit në bazë të atij plani individual, që është individualizuar për një person, që, për një fëmijë faktikisht një nxënës që ka ndonjë çrregullim ose është i diagnostikuar me ndonjë prej çrregullimeve. Ju si logoped më da dini më mirë, sa me ndonë që kishme qenë e nevojshme një program i veçantë shkollor? Program i veçantë shkollor nuk kisha thonë që është shumë i nevojshëm, thjesht me undjek këshillat edhe rekomandimet e logopedit, për shkak se punën profesionale, trajtimin profesional të logopedit mundet me ushtru vetëm logopedi. Kurse mësimdhënësi nuk përvetë se mundet me bëj identifikimin e shenjave të hershme ose simptomave, edhe referimit nuk mundet me dalë për të i kompetencave të fushës profesionale të tyre. Prandaj si program i veçantë kisha me thonë, mirë po inkuadrimi logopedve në shkolla është më së i nevojshëm. Edhe po shpresojmë që në të ardhme shumë të afërt me pas edhe inkuadrim të logopedve në shkolla. Kur jemi tash po munduar pak edhe të informimi dhe edukimi sa i përket fushës logopedike, çka po duhet të ditë është sa, meqenëse ke raste të ndryshme, sa mendon se jena si popull të informuar mirë se çka është logopedia dhe ku duhet me orientu vetë fëmin tonë. Logopedia si profesion kohëve të fundit ka fillu edhe me u kuptu ma tepër se qka është ose qka bën një logoped. Jo që nuk ka hapsira ende për përmirësime, ka hapsira që duhen me u përmbush edhe që duhen me u shpërndoj ende informata rreth rëndësisë logopedit edhe trajtimit logopedik edhe ndërhyrjes të hershme, po prapë se prapë është një përqindje, një nivel ingritur i përqindjes në urive rreth të profesionit logopedit. Kom dohtë shumë raste, kom dëgju që i ka ndërgu fëmit. Po thëmë kështë me ju shkru, që është thonë anë tek hoxha ose tek prifte, që shmujna me mi eduku prendrit, po edhe shëqërim kështë në përgjësim, për shambull me ju të regu që dira është logopedi dhe ju për shambull tek pjestuartë të tjerë. Faktikisht, ka shumë raste të tilla, mirë po ka dhe shumë raste të tjera, të cilat prindi potencon që fëmija i ka ngjo njërit prej prindërve edhe e të i kalon me kalimin e kohës. Po nuk mundemi me lënë asnjëherë që i ka ngjo babit ose i ka ngjo mamit, se edhe babi ose mami kanë fillu me folë ma vonë, edhe tash ti me lënë me kalu ajo një periudhë më gjatë kohore. Për shkak se zhvillimi ecë me hapa të ndryshëm, edhe nëse nuk i kap që ata hapa në kohën e duhen, normalisht që gjithmonë ka me mbi diçka e zbrast apo diçka edhe ma e lënë të mangu që themi ne. Edhe për këtë arsye është shumë e rëndësishme që në momentin që prindi mundet me vrejt diçka ose me pa diçka, me një herë me taku një profesionist të fushës. Këtë rast logopedit, po qofti nevojshëm psikologu ose qëfar do tjetër profesionisti, ergoterapeuti, është shumë e nevojshme në mënyrë që me vazhdu tutje. Se qysh mundemi na me ngrit vedisimin ose ndërgjecimin e prenderve, mësimdhënësve që e luin një rol shumë të rëndësishëm, mundemi me bu përmes programeve të ndryshme. Qka është të rëndësishme është me bu një program informimi përmes në nivelin shtetëror. Në nivelin shtetëror në mënyrë që me përfshi logopedi në shkolla, me përfshi logopedi në institucionet të ndryshme, edhe mandej normalisht që se cili prej prindërve kanë me qenë të informum që në shkollë është i përfshime dhe logopedi. Logopedi është profesionisti që merret me problemet në të gjuhë dhe në të folur, edhe që nëse dikush prej nxënësve të shkollës e ka një problem, një çrregullim logopedik ka me u trajtu prej logopedit të shkollës. Një ngritje e vedisimit kishme qenë edhe në këtë mënyrë, po normalisht edhe përfshirja logopedve mandejnë institucionet e tjera, duke përfshirë edhe qendrat shëndetësore, spitalet. Sa i kemi tabuni si popull, kështë të mos
po thonë, personat që janë në mosh pak më të madhe me shkute lokopede? Ekziston hala pjesa e tabuz, pjesa e mentalitetit, edhe pse ka fillu me USB, mirë po jo, nuk e kemi një rënje dukshëm të pjesës e tabuz, nuk e kemi edhe shumë të përzime pjesën e logopedit, si që është për shembull psikologu edhe psikiatri që me pas vështirësin me shku me vizitu njënin për profesionistëve, mirë po e ndë ka nevoj që me pa edhe qytetarët edhe me u populata faktikisht me u vedisu që nëse shkën të logopedit për një trajtim, për një vlerësim, nuk është që po i bënë dëmë fëmijë të amë, mirë po në për kundra zë tjeshtë po e ndihmon në te kalimin e një qëgullimi apo një vështirësie që mundët me pas. Se i përket praktikës të terapive, më shumë e preferoni terapin individuale apo ato grupore? Mundemi me realizu terapin qoftë individuale, qoftë grupore, varsisht edhe prej diagnozës, edhe prej qërgullimit, nivellit të qërgullimit, ose progreseve që munden me shfaq fmit apo klientët me zvete. Kryesisht punohet në terapi individuale, mirë po ko pas kohë mundet me u përfshi edhe terapia grupore, mandej. Me qenë se ke punë zë ditë me këfmi, ka rrasë ndoshta dhe kur ata jënë pak më agresive dhe ose po them kështë frustruan edhe vece refuzojnë në gjithë mënyrë që me bisedu me juve. Sa është problem pas taj që me marë me të mirë, po themi kështu? Ka raset ndryshme, ka raste kur ndikon pjesë ambienti familjarë që mundën me pas probleme familjare edhe ato mandej me njëherë për cilën edhe tek pjesa e fëmija, edhe tek fëmija mandej për cilën edhe tek pjesa e punës me neve ose edhe tek aktivitetet e tjera të përdiqme. Ka raste kur nuk i plëcohet një dëshirë fëmijot edhe vjen duke qaj deri tek pjesa, deri tek dera edhe normala i fillimi nuk është bashkë i letë, po janë edhe ato mënyrat e ndryshme të kur punën me një fëmi për një koma gjatë edhe nëse qka pëlqen a i fmi në mënyrë që me tërhek, që me vazhdu mandej tutje me punu. Ka raste kur edhe thjesht nuk është dita e fmiot edhe nuk mund është me vazhdu me pjesën e punës. Në këto raste rekomandohet që mos me, nëse tenton me vazhdu dhe eshe që nuk ka ndo një rezultat brenda asaj se anës e logopedike, është ma mirë që mos me vazhdu përshkak se i bën dame dhe në anën psikike mandej fmiot nëse veç e frustrojme dhe ma tepër edhe mundohemi që në mënyrë të forcume me vazhdu me pjesën e trajtimet. Po, nuk janë rastet ma të shpeshta, janë rastet ma të rolla, po që ka faktor të ndryshëm që mundën me ndiku deri në një situatë të tilë. Përveç, kësajt sirat janë ato sfida që i hasni gjatë profesionet? Sfida ka prej matë ndryshmeve, vetë se i cekëm disa prej sfidave, qoftë pjesa e tabuz, qoftë pjesa e ndërgjecimit populatës rreth logopedit. Po, pa i përmend vetë sfidat ose me fokusu të këpjesa e sfidave, ka shumë edhe knaci me punën që e bojmë ne. Se puna me fmi, kryesisht tonë të pak tënë si logopede, punoj me moshat më tolta me fmit, është shumë e lezeqme. Kështu që ma tepër janë ato knacit se sa sfidat që i kemi gjatë kohës e trajtimit logopedik. A ka raste kështu kur prindrit ndërhyjnë në punën tuaj edhe, se nga shqiptarë kira që e pak, e u përzikë, shto po tëmë, edhe ja u vështirësojnë edhe punën pastaj gjatë seancave të ndryshme. Ka rastet ndryshme, kur mundohen me nëjmë su profesionin, me nga tregu se që a me bo nga gjatë punës tonë, trajtimit tonë, po që gjithmonë mundohen me mja u botë qartë, qysh në fillim se nështëta si logoped të punën shumë, po merë pak. Po dhe ato pak që e merë du të me pas parasysh që është një profesion humane dhe indjeshëm e normalisht që du shme punu shumë për me marë pak. Jo gjithmonë prindrit janë të knatë shumë që kure shojnë që është bo gjitha jo punë ose ka kalu gjitha jo periude dhe ka pas një progres jo shumë të lartë. Po edhe ajtë progres atë sa është duhet me u vlerësu se kur kena atë bojna me faktor të ndryshëm që ndërhynë punën tonë, gjithmonë du të me pas parasysh edhe pjesën e arritjes ose nivellit të rezultateve. Nëse veç fillojnë edhe prindrit me ndërhynë normalisht në aspektin pozitiv, në ndihmojnë nëse kemi ndërhyrje ose një bashkëpunim. Mirë po nëse mundohen me ndërhynë në aspektin negativ, po e quj që me ndërhyjë bënja këta, mësja bë këta, që shë kemi edhe zakën, atëherë normalisht ja bojna të qarë që pjesën e profesionale si logoped, nëse e trajtojmë një fëmijë e di ma mirë dhe e di në si që ka jemi të bo, edhe
dhe i tregojmë se nëse e bojmë qitë pjesë trajtimit ose qitë vlerësim, qëfar benefite kena me posë, ose qka kena me mbri për mes qasoj. Momentin që i tregojmë që po e bojmë për të mirën e fëmijut edhe që po tentojna me mbri një objektiv specifike për mes një aktivitet edhe që rezultati ka me qenë që kë, atëherë normalisht edhe prindrit e kanë të qartë që me vazhdu nasi logoped në punën e pavarën edhe individuale me fëmijë. I përmendëm ndryshimet, kështu po i afrohemi edhe fundit nga dalë, ta që punon që 8 vite, nëse nuk jam gabem, cilat i vrejnë ato ndryshimet e vitit parë të punës, kur ke fillu dhe ta që është viti i 8? Ka të ndryshme, po mendoj, ka shumë ndryshime që ka ndodhë për 8 vite, normalisht si një logopede fillestare edhe puna ka qenë pak ma e ndrojtuën, kom qenë në raportin me punën, taman me punën logopedike, kurse tash nuk e kom atë pjesën e ndrojtjës, ose edhe ato momentit që sharoa kejte i kaloj me njëherë, ose sfidat e tjera të i kalohen shumë a letë, se veç mës me thanë që bosh imun, se nuk mundësh me u bo imun prej një punët që ka risi gjatë gjithë kohës pjesës seancave logopedike, po që i te i kalohen ma letë edhe nuk të afektojnë ty si person që me vazhdu matutje. Ma ndej pjesa e bashkëpunimit me prind, jo gjithmonë ka me të afektu në aspektin negativ, nëse kime pas një bashkëpizetim me prindin ose një ndërhyrje prej anës prindit, se thjesht jema e pjekun profesionalisht edhe e din se qysh duesh me vepru. Ma ndej pjesa e shkollimit lunë rëllë, sepse gjatë kohës që je në shkollim ose pjesa e trajnimeve, workshopeve që i merë gjatë gjithë kohës, pjesa e ngritjes akademike, përveç asoj unë jam e angazhume dhe tek pjesa akademike në profesionin e logopedist, kështu që mund është me i vrejt ndryshimet edhe të vetja dhe të puna që ofran gjithë mund. Greta, jo afrum shtë fundit nga dalë, cilë është një përësi që e kështë e japë prenderve, të rriturve dhe krejt personave që vetë se e shojnë që fëmijët e tyre ose ata vetë se po kanë probleme me të folur. Në gjatë gjithë kohës u mundova që sa më shumë me lëm porosi dhe me jap sa më shumë porosi të prindrit, mirë po si lutje kishme qenë që në momentin që mundeni me vrejt shihni diçka të jo të zakonshme tek zhvillimi i fëmijët juaj, duhet pa tjetër që me e pa një profesionist shëndetësor në mënyrë që me u referu më ndej qofte logopedia po tek një profesionist tjetër. Është mirë, preferohet edhe rekomandohet që edhe kur nuk shihet ndo një qërregullim potencial, ose edhe kur nuk e ki një histori familjare, me e bo një vizit të logopedi, me pa se ku qëndrën zhvillimi pjesës të aparatit folurit të fëmijët tuaj, sepse nuk ka dëm asë gjënë nëse veç e bë një vizit edhe e merë një vlerësim për një profesionisti. Kështu që për e theksoj për të disatën herë që një intervenimi herë shumë gjithmonë ka me sjellë rezultate dhe progresa ma të lartë. Në momentin që shihet diçka, dërgoje një fëmijën, referoje një fëmijën tek profesionisti i duon. Derën e kenit hapën të se cili logoped, kështu që mës me elan me u bo ma vonë edhe me u pjek ma ndej edhe vështërsit potenciale ma tipër. Blerë, ta falim dirit shumë që ke qenë pjesë e jona dhe po besoj që ju kemi ndimu shikuzve sa do pak me problemet edhe në vandet të cira ata vështë duhet me orientu. Falim dirit juve, Beneta, knaci edhe ndirë me qenë pjesë e misionit juj. Falim dire, gjithashtë të knasia është dhe jona. Shikues të doshur, ne këtu shkëputemi dhe rikëthejemi pas pak.